Çifti shumë përfolur dhe shumë i dashur për publikun Bora Zemani dhe Donald Veshe janë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Para pak minutash nëpërmjet një video në rrjetin social Instagram, lajmi i bukur se ata do të bëhen prindër është konfirmuar. Një lumturi ka që madhe nuk mund të mbahet dot vetëm për vete. Kështu është prerur Bora teksa prek barkun e saj dhe në një fragment tjetër të videos Donald i puthdorën. Ndërkohë disa muaj më herët Bora Zemani i tha po propozimit për martesë Donald Veshe në premierën e filmit Peserio, ku i pranishëm ishte edhe djali i moderatorës nga lidhja më hershme me Vin Velin, Arbori. Së fundmi gjatë një interviste aktori ka folur për herë të parë për lidhjen me të voglin e Borës. Donald i tregoi se ka një marrëdhënie shumë të mirë me Arborin, të cilin e konsideron si shokun e tij më të mirë. Ai jeton me ne, unë jetoj me të dhe ai është shoku im më i mirë. Madje për mua dhe për ne ishte një moment shumë i veçantë që ai ishte aty dhe ne do të kemi si kujtim të tre bashkë, sikur na e solli Zotin që të vinte aty në atë moment, tha Donaldi. Menjëherë pas propozimit, video u bë viral në rrjetet sociale dhe media në roz, dhe me sa duket lajmin e ka parë dhe ishte dashur i Donaldit, Beatrix Ramosaj. Së fundmi këngëtare ka postuar në Insta Story disa foto të saj, ku në njërën prej tyre duket pak se e mërzitur, ndërsa në tjetrën ajo ka publikuar një shprehje. Kujtojmë se Donaldi me Beatrixën u njohën dhe krijuan një romans dashurie brenda shtëpisë së Big Brother Vill Albania. Megjithëse aktori kishte edhe një lidhje jashtë shtëpisë me Bora Zemanin.